السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sot do të vazhdojmë me temën e historisë së sahabëve të Bedrit, të cilën e kishin ndërprerë për shkak të gjelsave të ndryshme gjatë këtij turneu. Hutbën e fundit të kësaj serie fjalimesh e kishëm mbajtur më 20 shtator. Në këtë hutbë kisha përmendur jetën e Khubayb ibn Adiyit radhiyallahu anhu dhe sot do të vijoj lidhur me ngjarje të tjera të jetës së këtij sahabiu. Përpara kam treguar se pak kohë para se të binte dëshmor, Hazrat Khubayb bin Adi radhiyallahu anhu ishte lutur Zotit që selami i tij të përcjellet të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Padyshim këta sahab gëzonin një pozitë të lartë shpirtërore dhe kishin një lidhje të afërt me Allahun e Madhërisëm. Kur ai bëri lutje se o Allah, këtu nuk po gjej asnjë mjet se si ti përcjell selam të dërguarit tënd sallallahu alaihi wasallam. Prandaj o Allah, ti vetë përcjelli selamin tim Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë Allahu ja pranoi lutjen dhe profeti sallallahu alaihi wasallam, i cili aso kohë gjendej në shoqërinë e sahabëve në Mekë, mori selamin e Hubejbit radhiyallahu anhu, si dhe mësoi për martirizimin e tij. Pas ngjarjes së rëndë të martirizimit të Khubayb ibn Adit radhiyallahu anhu dhe shokëve të tij, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam porositi Amir ibn Umayyin radhiyallahu anhu që të nise për në Mekë dhe të ekzekutonte Ebu Sufjanin, i cili që truri organizator pas planit të martirizimit të Khubaybit radhiyallahu anhu. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ja shoqëroi si ndihmës Jabbar ibn Sahr al-Ansariun radhiyallahu anhu. Këta dy kur mbritën në luginën Yajij, e cila ndodhe 8 milje larg Mekës, i lidhen devet në luginë dhe hyrën në qytet fshehurazi, pra hyrën në Medinë fshehurazi në errësirën e natës. Gjebari i shprehu Amirit dëshirën për të bërë tevaf Qabes dhe për të falur 2 rekate në të.
Amiri ju përgjigj se Mekasit kanë zakon se pasi që përfundojnë darkën, pasi që hanë darkën, ulen në përoborre dhe bisedojnë me njëri tjetrin, dhe mundet që ata të na zbulojnë në Qabe, pra duke bërë tevaf. Por Gjebari radhiyallahu anhu e ngulmoi, insistoi duke thënë Amirit se në dashtë Allahu një gjë të tillë nuk do të ndodhë kurrësi. Pra, një gjë e tillë nuk do të ndodhë kurrësi. Amiri radhiyallahu anhu ka rrëfyer se pasi që u liruam nga tevafi, pasi që përfunduam tevafin e Qabes dhe falëm 2 rekate namaz, ne u nisëm në kërkim të Abu Sufjanit. Pasha Allahun, ndërsa ne hecnim më këmbë, na zbuloi njëri prej banorëve të Mekës dhe më diktoi me një herë dhe tha: Amir ibn Umayya, me siguri ke ardhur me një qëllim të keq. Unë me njëherë i tha shokut tim që të shpëtonim për ti e të mbathnim. Ne nxituam dhe i mbathëm me të katra dhe unë gjitëm në një kodër. Njerëzit na ndiqnin nga mbrapa, ndërsa ne arritëm deri në maje të kodrës. Më vonë ata u dëshpëruan dhe u tërhoqën nga kërkimi. Pra zbritën nga kodra. Pastaj edhe ne zbritëm nga maja dhe u strehuam në një shpellë. Për të bllokuar hyrjen e shpellës, vendosëm ca gurë dhe kështu atë natë kaluam në shpellë. Në mëngjes aty kaloi një njeri nga Qureshët që ngiste kalin. Ne u strehuam prap në shpellë. Unë i tha shokut, pra Gjebarit radhiyallahu anhu, se nëse ky njeri na kishte parë, me siguri ai do të lajmëroj të tjerët, prandaj na duhet të ndalojmë atë dhe të japim fund atij personi. Unë kisha një hanxhar me vete, të cilën e kisha përgatitur enkas për Ebu Sufjanin, për të vrarë Ebu Sufjanin. Unë i rash me atë në gjoks, pra e sulmova atë, dhe ai u lëriu aq fort sa që e dëgjuan banorët e Mekës. Unë i lash në këtë gjendje, pra ta plagosur rënd dhe u futa sërish në shpellë. Nuk vonoi shumë dhe njerëzit të mbërritën në vendngjarje. Teksa ky njeri i plagosur jepte frymën e fundit, Qureshët e pyetën atë se kush e kishte qelluar dhe ai tregoi emrin e Amir ibn Umayyas. Me të thënë këto fjalë, ai dha shpirt. Dhe kështu Mekasit nuk arritën të zbulonin vendin e tyre ku ishin fshehur këta 2 sahabë. Ky është rregulli ushtarak që zbatohen atë kohë. Amir ibn Umayya radhiyallahu anhu vendosi ta eliminonte atë person sepse për shkak të armiqësisë së skajshme, Qureshët do të zbulonin atë dhe të ekzekutonin atë barbarisht. Kjo ishte një taktik ushtarake që ai zbatoi në vetëmbrojtje. Kështu, para se të diktonte vendin ku qenë strehuar Amiri dhe Gjebari radhiyallahu anhu, ai dha shpirt dhe kështu ata pra Qureshët nuk arritën të zbulonin më shumë dhe u kthyen me trupin e pajet. Ndaj të ngrusur, i tha shokut tim se tashmë jemi të sigurt. Natën kaluan pranë një tufe njerëzish të cilët ruanin trupin e pajet të Khubeb ibn Adit radhiyallahu anhu. Dikush prej tyre duke vretur Amirin kishte thënë: Pasha Zotin, nuk kam parë njeriun që i ngjaka aq shumë Amirit ibn Umayyas në hecje. Po të mos ishte ai në Mekë, do të kisha besuar se është Amir ibn Umayya. Kështu Allahu vuri perde para syve të tyre. Sipas një transmetimi tjetër, ata ishin bërë xurxull nga dehja e tepërt, pra kishin pirë alkool edhe ishin dehur keq. Gjebari radhiyallahu anhu ju afrua drurit, trungut mbi të cilin e kishin kryqëzuar Hubebin radhiyallahu anhu, e kishin vënë trupin e Hubebit radhiyallahu anhu. Dhe ja mbasi megjithatë. Rojat gjithashtu u lëshuan pas tyre, por për shkak të dehjes, vetëm disa ishin të zgjuar, e të tjerët në gjumë të thellë ose në dremitje sipër.
Kur Gjebari radhiyallahu anhu mbriti në luginën Yaxhij, ai hodhi trungun në prua të rrëmbyer. Rojat që i ndiqnin nga pas nuk arritin dot asgjë. Zoti bëri që trupi të zhduke dhe mosbesimtarëve të mos bjerë asgjë në dorë. Amiri radhiyallahu anhu shton më tej, ai thot, unë i thash shokut tim Gjebar që të largohej prej andej në deven e tij, edhe të nisej në drejtim të Medinës, ndërsa unë do të ballafaqohesha me armikun e të mos lejoja që ata t'i afroheshin atij. Pastaj shkova në drejtim të malit Yajnan, i cili ndodhej 25 milje larg Mekës, dhe u shtrehua në një shpellë. Më pas mbrita në vendin Ergj, që gjendej 78 milje nga Medina. Unë akoma vazhdova udhëtimin, derisa zbrita në një vend që quhej Neki, 60 milje larg Medinës. Aty pash 2 persona të fisit Quraysh, të cilët kishin ardhur si spion në Medinë. Unë u bëra thirrje për të hequr armë, por ata nuk u bindën. Atëherë në ballafaqimin e sipër arritën të vrisja njërin me shigjet, ndërsa tjetrin e zura si rob lufte dhe e solla në Medinë. Sipas një transmetimi tjetër, Amir ibn Umayya radhiyallahu anhu ka thënë se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e kishte dërguar vetëm atë si një agent të fshehtë për të hequr trupin e Khubebit nga trungu. Kështu në darkë arrita te trungu në të cilin vare trupi i Khubebit radhiyallahu anhu. Kisha frikë që mos më shikonte të kush, prandaj i ngjita trungut, por kur zbrita prej tij u rrëzua dhe trungu përdhej. Pastaj ai trung u zhduk në rrethana të çuditshme, gjoja e kishte gëlltitur toka. Qysh prej asaj kohe nuk dihej asgjë rreth kufomës së Khubebit radhiyallahu anhu. Sipas një rrëfimi tjetër, Amir ibn Umayya radhiyallahu anhu liroi trupin e Khubebit nga litari dhe e vendosi atë në tokë. Ai u kthye sepse kishte dëgjuar diçka, por kur u drejtua nga trupi nuk e gjeti më atë. Në fakt, rrëfimi i parë që tregonte se pas ndjekjes nga rojat, Amir ibn Umayya radhiyallahu anhu kishte hedhur trupin e Khubebit në lum dhe ujë e kishte marrë me vete, duket më i besueshëm. Të gjitha rrëfimet lidhur me trupin e Khubebit radhiyallahu anhu tregojnë se kufoma ishte zhdukur dhe mosbesimtarët nuk arritin të zbulonin apo të qëndronin atë. Kështu Allahu i Madhërisëm mbrojti ata nga plani i keqdashës. Lidhur me ngjarjen kur Khubeb ibn Adi radhiyallahu anhu ishte prangosur, gjendet një transmetim se Mavia ishte një robëresh të cilën Gjuher ibn Abu Ehabi kishte liruar dhe Khubebi radhiyallahu anhu mbahej në shtëpinë e saj, në pritje të përfundimit të muajve të ndalimit, gjatë të cilëve nuk mund të ekzekutohej Khubebi radhiyallahu anhu. Më vonë, Mavia kishte pranuar Islamin dhe kishte rrëfyer këtë ngjarje në këtë mënyrë. Ajo ka thënë: Pasha Allahun, unë nuk kam parë njeriun më fisnik se Khubebi. Unë e vështroja atë nga të qarët e derës, ndonse nuk ishte stina e rrushit dhe nuk gjeje dot asnjë kokër rrushi në tokë. Por edhe Khubebi ishte lidhur në pranga, megjithatë e shikoja me vile të madhe rrushi në dorë. Sigurisht ishte një dhunti për Allahut. Khubebi radhiyallahu anhu recitonte Kur'anin në namazin e tahajjudit me aq mallëngjim sa që gratë që e dëgjonin dridheshin nga shërimi. Pra i kapnin emocionit. Ajo thot, vazhdon duke thënë, ajo thot, kisha ndjenja keqardhje për të. Një herë e pyeta: O Khubeb, a të nevojitet diçka? Fillimisht ai mu përgjigj në mohim. Pastaj tha: Po nëse mundeni, më jepni ujë të freskët. Ju lutem, mos më jepni nga mishi që flijohet në emër të idhujve. Dhe së treti, më njoftoni kur njerëzit kanë vendosur për ekzekutimin tim. Kur kaluan muajt e ndalimit dhe njerëzit vendosen bashkërisht për vrasjen e Khubebit,
sipas dëshirës së tij, pra vazhdon Mavia, që sipas dëshirës së Khubebit radhiyallahu anhu, unë i dhash këtë lajm. Pasha Allahun, ai nuk kishte asnjë frikë për vrasjen e tij. Ai më kërkoi brisk që të rregullonte veten. Unë ja dhash atë përmes djalit tim Abu Hussein. Në të vërtetë, ky nuk ishte djali i Mavias, por ajo vetëm e kishte rritur. Tani që djali kishte shkuar te Khubebi radhiyallahu anhu, i kujtua se kishte bërë një gabim të rëndë dhe Khubebi kishte gjetur një mundësi për t'u hakmarr. Djali im është pranë tij, ndërsa ai mban një brisk në dorë. Ai ka për të thirrur djalin tim dhe pastaj do të tregojë se e ka larë gjakun. Sipas fjalëve të rrëfimit, fëmia kishte shkuar te Khubebi duke lozur, por sipas një transmetimi tjetër, fëmia ishte i rritur dhe vepronte me vetdije dhe prandaj e kishte dhënë brisk. Kështu Mavias i shkoi mendja se Khubebi ka fituar një rast për t'u hakmarr. Kur fëmia i ofrua Khubebit, ai i tha me shaka, "Qen ketrim i madh, a nuk i shkoi mendja nënës sate për tradhtin prej meje që solli këtu me gjithë prisk, ndërkohë që njerëzit kanë vendosur për vrasjen time?" Mavia po dëgjonte fjalët e Khubebit. Ai rrëfen, unë i thash, "O Khubeb, vetëm fal Zotit, unë kur s'kam pasur frikë për teje. Edhe fëmijën me gjithë brisk të qoa duke i besuar Zotit tënd, e jo që ta mbjusesh atë." Khubebi radhiyallahu anhu ju përgjigj, "Jo, unë nuk jam i tillë që t'i sjell keq atij, pra fëmijës tënd. Tradhtia nuk ekziston në fen ton." Mavia u qetësua dhe e njoftoi se të nesërmen njerëzit do ta çojnë për ekzekutim. Kështu mosbesimtarët e morën Khubebin me pranga dhe e quan në një vend që quhet Tenim, 3 milje larg Mekës, në drejtim të Medinës. Banorët e Mekës, gra, fëmijë dhe skllëvër, të gjithë ishin mbledhur për të parë shfaqjen e ekzekutimit të Khubebit. Sipas historisë, ata që donin të vrisin Khubebin donin të lanin gjakun e të vrarëve të tyre, dhe kështu donin të hakmereshin, ndërsa të tjerët që ishin mbledhur në vendin e ekzekutimit kishin ardhur për të shfaqur armiqësinë ndaj Islamit apo muslimanëve. Ata mbritën në Tenim me Khubeb dhe Zed bin Desna dhe ngulën një trung të gjatë në tokë. Atëherë Khubebi kërkoi leje për të falur 2 rekate në file. Pasi njerëzit e lejuan, ai fali 2 rekate të shkurtra. Sipas Ibn Saadit, Mavia ka qenë një robresh të cilën Hujair ibn Abu Ahab kishte liruar. Kurishët kishin mbajtur Khubebin në shtëpinë e saj, sipas Ilaka ibn Abdul Barr, ai mbahi në shtëpinë e Ukbas dhe e shoqja e Ukbas kujdese për ushqimin e tij. Sipas këtij transmetimi, në vaktin e ushqimit, ajo ja hiqte prangat. Sipas Ibn al-Athir al-Jazari, Khubebi radhiyallahu anhu ishte sahabiu i parë i cili u kruzua në rrugën e Allahut dhe u martirizua në këtë mënyrë. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka shkruar se ndër të pranishmit që ishin mbledhur për të parë ekzekutimin e Khubebit ishte edhe Abu Sufjani, një prej prisve të Mekës. Ai i u drejtua Zedit dhe i tha, "A nuk të pëlqen që ishte Muhamedi në vendin tënd dhe ti të ishe në rehatin e shtëpisë sate?" Zedi ju përgjigj plot zemërim, "O Abu Sufjan, çfarë po flet? Pasha Zotin, më mirë të kisha vdekur se sa të hynte një gjem në këmbën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam." Kjo dashuri e flakt la një mbresë të thellë në mendjen e Abu Sufjanit. Ai e vështroi plot habi dhe përshpriti në përdhëm, "Pasha Zotin, unë nuk kam parë njerëz që e duan njëri tjetrin aq shumë sa e duan shokët e Muhamedit, profetin e tyre." Ky është një shembull i lartë i dashurisë dhe besnikërisë së sahabëve të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam.
Ai gjithashtu shpreh se kur bie dëshmor për hir të Allahut, nuk më interesohet as pak në të cilin krah bie, a djathtas o majtas, e para o mbrapa. E vetmja që ai shprehu para se të ekzekutohej ishte, pra e vetmja dëshirë që ai shprehu para se të ekzekutohej ishte sërish rënia në sejdë para Zotit të Lartësuar. Zoti ja plotësoi dhe dëshirën tjetër dhe njoftoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për përfundimin e tij. Madje dashuria e tyre e fuqishme ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam nuk nifte kufi. Ai nuk duronte që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam të ndije dhimbjen e gjembit, që atij t'i falet jeta. Ai nuk mendonte as pak për jetën e tij, kurse atij i rëndohej jeta nëse profeti sallallahu alaihi wasallam kishte një dhimbje sado të vogël. Kjo është arsyeja pse ata kishin fituar pëlqimin e Allahut. Sahabiu i dytë, jetën e të cilit do të rëfe, është Abdullah ibn Ubay ibn Selul. Abdullah ibn Ubay ibn Seluli radhiyallahu anhu i përkiste Beni Aufit të fisit Khazraj të Ensarve. Ndonë se ishte djali Abdullah ibn Ubay ibn Selulit, kreu i hipokritëve në Medinë, ai ishte prej sahabëve më besnik e të përkushtuar ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Nëna e tij quhej Khola bint Munzir. Në kohën e ignorancës ai i ka pasur emrin Khubab, por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha se Khubabi është emri i shejtanit dhe i vuri emrin Abdullah. Seluli ishte emri i gjyshës së Abdullah ibn Ubayit, kreu të munafikëve, sepse babai i tij Ubayi njihe me përkatësi nga ana e nënës. Abdullah ibn Ubay ibn Seluli ishte djali i tezës së Abu Amir Rahbit, ndërsa Abu Amir Rahbi ishte një prej atyre që kishin parashikuar ardhjen e një profeti. Madje ai kishte shprehur bindjen e tij ndaj këtij profeti dhe u jepte të tjerëve këtë lajm të gëzueshëm. Abu Amiri kishte veshur pëlhur të trash dhe bënte një jetë premurgu. Megjithatë, kur Allahu e dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ai pra Abu Amir Rahbi në vend që t'i binde profetit, siç e predikonte vetë të tjerëve, ai nga xhelozia u kthye në një kundërshtar të ashpër. Kaloi gjithë jetën në kundërshtim dhe kur i bashkuai duetarëve në luftën e Bedrit kundër muslimanëve, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e quajti fasik, domethënë njeri i ndjur me karakter të ulët. Ndër fëmijët e Abdullahut radhiyallahu anhu përmenden emrat Ibada, Juleiha, Khaisama, Khevelej dhe Umama. Pas pranimit të Islamit, ai arriti një përparim të jashtëzakonshëm dhe konsiderohej prej sahabëve të shquar të profetit sallallahu alaihi wasallam. Abdullahu i qëndroi krahas profetit sallallahu alaihi wasallam në Bedër, Uhud dhe betejë të tjera. Abdullah radhiyallahu anhu dinte lexim dhe këndim, dhe sipas një transmetimi të Aishës radhiyallahu anha, Abdullahu gëzoi edhe nderin e shkrimit të shpalljes së Kuranit. Në një rrëfim përmendet se Abdullahu ishte plagosur, ishte prerë hunda në luftën e Uhudit dhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e porositi që të vendoste flori në atë pjesë. Sipas një burimi tjetër, në këtë luftë, pra në luftën e Uhudit, i ishin thyer 2 dhëmb. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam i tha për të vënë dhëmb prej floririt. Sipas transmetuesit, rrëfimi që lidhet me prishjen e dhëmbëve është më i njohur dhe më i besueshëm. Nganjëherë njerëzit flasin me hiperbola dhe kështu mesazhi ngatrohet. Prandaj rrëfimi i parë lidhur me hundën, që se ishte prerë hunda, nuk duket i arsyeshëm, ndërsa veshja e dhëmbëve me flori duket më i besueshëm.
Në betejën e Uhudit, Ebu Sufjani kishte thënë se do të luftonin sërish vitin tjetër në fushën e Bedrit. Lidhur me këtë ngjarje, Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu në librin e tij Sirat Khatamun Nabiyyin ka nxjerrë këtë përfundim. Ai shkruan: duke kthyer nga lufta e Uhudit, Ebu Sufjani u kishte hedhur sfidë muslimanëve se vitin tjetër ata do të ndesheshin sërish me muslimanët në fushën e Bedrit. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte pranuar këtë sfidë. Prandaj vitin tjetër, pra në vitin e 4 pas hijretit, në fund të muajit Shawwal, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bashkë me 1500 sahab doli nga Medina. Ai caktoi Abdullah ibn Ubay ibn Salulin si zëvendës i tij në Medinë. Në anën tjetër, edhe Abu Sufjani ibn Harb ishte nisur nga Meka me ushtrinë e 2000 kureshve. Pavarësisht fitores së fundit që kishin arritur në Uhud dhe duke pasur një ushtri më të madhe, ai kishte frikë. Ai donte një numër akoma më të madh ushtarësh që të dilte para muslimanëve. Prandaj, akoma duke qenë në Medinë, ai dërgoi një njeri drejt Medinës. Kjo njeri quhej Naim dhe i përkiste një fisi që nuk ishte aliat me asnjë palë, pra që nuk ishte aliat as me muslimanët dhe as me mosbesimtarët. Detyra e këtij personi ishte të kallte frikë muslimanëve dhe të përhapte gënjeshtrat lidhur me gatishmërinë dhe fuqinë e kureshve, pra të përhapte thashë theme për të kallur frikë muslimanëve. Kështu, kjo njeri mbriti në Medinë dhe njerëzve kallëzoi historitë e rreme të kureshve dhe arriti të shkaktonte kaos dhe frikë në Medinë, derisa disa njerëz të doba të tërhoqen nga pjesëmarrja në luftë. Por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u bëri thirrje muslimanëve që të dalin për luftë dhe u tregoi se duke pranuar sfidën e kureshve, ne u kemi dhënë fjalë. Prandaj nuk është e mundur që të tërhiqemi nga fjala e dhënë dhe të tregojmë ngurje. Nëse ju po friksoheni, atëherë unë do të dal në luftë, edhe pse mbetem i vetëm, dhe do të ballafoqoj armikun trimërisht. Kur dëgjuan këto fjalë frymëzuese të profetit, njerëzve u zhduk frika dhe të gjithë u rreshtuan bashkë me profetin për këtë luftë. Teksa i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bashkë me 1500 sahab dilte nga Medina, Ebu Sufjani me 2000 ushtarë të tij nisi nga Meka. Por çfarë ndodhi? Muslimanët sipas marrëveshjes mbritën në fushën e Bedrit. Por ushtria mekase, që sapo kishte dalë nga Meka, u kthye mbrapsht. Arsyeja e kësaj tërheqje ishte dështimi i Naimit. Kur Ebu Sufjani mësoi se muslimanët nuk janë trembur as pak. Përkundrazi, ata janë frymëzuar dhe janë zbritur trimërisht në fushë beteje, i hyri frika në palës. Që të mbushte mendje ushtarëve të tij për të tërhequr, ai u tha se me që ka rënë thatësirë, prandaj nuk është e udhës të rëndojmë popullin me këtë luftë. Ne do të sulmojmë Medinën kur të favorizohet situata e jemi përgatitur më mirë ushtarakisht. Nga ana tjetër, ushtria muslimane qëndroi në Bedër për 8 ditë. Me që në atë fush zhvilloi një treg në fillim të muajit Dhulqada, shumë sahab morën pjesë në tregti dhe sipas rrëfimeve gjatë atyre 8 ditëve ata arritën të dyfishonin kapitalin e tyre. Kur përfundoi tregu dhe ushtria mekase nuk u shfaq akoma, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi për të kthyer në Mekë. Ushtria mekase me të kthyer në Mekë u angazhua në përgatitje për një sulm ushtarak në Medinë. Kjo ekspedit ushtarake njihet me emrin Bedrul Mu'id. Hazret Abdullahu kishte rënë dëshmor në luftën Yamama në 12 Hijri në periudhën e Hazret Abu Bekrit radhiyallahu anhu.
Për të njohur më mirë historinë e Islamit, është e udhës të përmenden shkurtimisht disa detaje të tjera për babain e Abdullahut radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Ubay ibn Selul, Hazrat Imam Buhariu ka shënuar një hadith nga Usama ibn Zaidi radhiyallahu anhu se para luftës së Bedrit, një herë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam hipi në Gomar për të vizituar Saad ibn Ibadin radhiyallahu anhu, i cili banonte në lagjen e Banu Harithit ibn Khazraj. Në kurrizin e Gomarit ishte vënë një copë pëlhure të punuar në Fadak, pra që është një zonë, një vend. Profeti sallallahu alaihi wasallam porositi Usamën të ule mbrapa profetit, mbrapa tij. Gjatë udhëtimit ata kaluan pranë një vendi ku zhvillohej kuvendi i Abdullah ibn Ubay ibn Selulit, pra të krejut të hipokritëve. Abdullah ibn Ubay ibn Seluli akoma nuk e kishte pranuar Islamin. Në këtë kuvend ai rrethohej nga disa idhëtar, disa hebrejnë dhe disa musliman. Edhe në këtë kuvend gjende edhe Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu. Lëvizja e Gomarit, pra hecja e Gomarit ngriti pluhurin që e mbuloi edhe vendin ku uleshin ata njerëz. Abdullah ibn Ubay i vuri fytyrës pëlhurën dhe ndoshta ju drejtua të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam që të mos ngrinte pluhur. Profeti sallallahu alaihi wasallam u ndal, zbriti nga Gomari dhe e përshëndeti. Ai i bëri thirrje për Islam dhe u lexoi ajete nga Kurani. Abdullah ibn Ubay ju përgjigj profetit sallallahu alaihi wasallam se nuk ka fjalë më të mira se këto që keni thënë. Kjo shprehje mund të ketë disa kuptime në varësi të përkthimit. Pastaj i tha, ti predikon të këto fjalë gjithkujt që dëshiron të takojë në vendin e tij, pra në vendin ku jeton të profeti sallallahu alaihi wasallam, por të mos i bezdiste ata. Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu dëgjonte këtë bisedë midis profetit sallallahu alaihi wasallam dhe midis Abdullah ibn Ubay ibn Selulit. Ai ndërhyri dhe tha, o i dërguari i Allahut, përkundrazi neve na pëlqen që të zbukuroni kumendet tona dhe të na përcjellni këto fjalë. Kjo ndërhyrje nxiti polemik midis muslimanëve, hebrejve dhe idhëtarëve, dhe ata u fjalosën rënd kundër njëri tjetrit. Përpaksa nuk u kacafyuten dhe u përleshën. Profeti sallallahu alaihi wasallam i uli gjakra dhe vazhdoi udhën derisa mbriti te Saad ibn Ibada radhiyallahu anhu. Profeti e pyeti Saadin, o Saad, a ke dëgjuar atë që Ebu Khubabi më ka thënë sot? Pra ai pyeti për Abdullah ibn Ubay ibn Selulin dhe i arfeu gjithçka që kishte ndodhur. Saad ibn Ibada radhiyallahu anhu ju përgjigj, o i dërguari i Allahut, ju lutemi, mos ia përfillni fjalët dhe faleni atë për këtë gabim. Betohem në Allah, i cili ju ka zbritur libër dhe ju ka sjell këtu me të vërtetën. Banorët e këtij qyteti kishin vendosur të vinin kuror dhe ta zgjidhnin atë udhëheqës. Por kur Allahu nuk e pranoi këtë, ai tashmë po digjet për brenda nga inati dhe smira. Profeti sallallahu alaihi wasallam dëgjoi fjalët e Saadit dhe nuk i kushtoi shumë vëmendje Abdullah ibn Ubay ibn Selulit. Profeti dhe sahabët e tij vazhduan të thileshin me durim dhe vetëpërmbajtje përballë fyerjeve të idhëtarëve dhe hebrejve. Ata praktikonin sipas kësaj porosie: "Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira." Ju me siguri do të dëgjoni shumë fyerje për atyre popujve, të cilëve u është dhënë libri para jush, si dhe prej idhëtarëve. Ndërsa në një vend tjetër, Allahu u ka përshkruar gjendjen e tyre me këtë fjalë:
وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُم مِّن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِم مِّن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقُّ. Pra i starve të librit, ka shumë nga ata që pasi ju të keni pranuar besimin, duan t'ju kthen sërish në mohim. Kjo për shkak të smirës që buron për zemrave të tyre, edhe pse atyre u është bërë e qartë e vërteta. Andaj falini dhe tolerojeni, derisa Allahu të shfaq vendimin e tij. Allahu padyshim ka fuqi të plotë mbi çdo gjë që dëshiron. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithmonë sillej me falje dhe tolerancë. Ashtu siç e kishte porositur Allahu. Por përfundimisht Allahu u dha leje muslimanëve për të luftuar në vetëmbrojtje. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i ndeshi Kureshët në fushën e Bedrit dhe fuqia e Allahut i mposhti dhe shpartalloi krerët e tyre të mëdhenj. Kjo ngjarje mahniti Abdullah ibn Ubay ibn Selulin dhe istarët e tij udhëtar. Kështu, duke parë fitoren dhe epërsinë e muslimanëve në Bedër, ata vendosën të lidhin beslidhje me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe të përqafonin Islamin. Hazrat Mirza Bashir Ahmed sahibi radhiyallahu anhu ka pasuruar karakterin e vërtetë të Abdullah ibn Ubay ibn Selulit në veprën e tij. Ai shkruan: Para luftës së Uhudit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i mblodhi muslimanët dhe u kërkoi të japin këshilla për taktikën që duhet të ndërmarrë kundër sulmit të Qureshëve. Se a duhet të luftonin brenda Medines apo të dilin jashtë. Në këtë qast, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e ftoi edhe Abdullah ibn Ubay ibn Selulin për të dhënë mendimin e tij, përderisa ai ishte bërë musliman pas fitores në Bedër. Para se të kërkonte mendimin, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u tregoi rreth sulmit ushtarak të Qureshëve, si dhe synimeve të tyre të rrezikshme. Ai gjithashtu tregoi se në ëndër kishte parë një lop, si dhe shpatën e tij të thyer. Kishte parë që lopa po there dhe ai kishte vënë dorën në një parzmore të fortë e të sigurt. Sipas një rrëfimi tjetër në atë ëndër, ai kishte parë se ishte hipur në një dash. Sahabët e pyetën se si kishte interpretuar ai këtë ëndër. Profeti sallallahu alaihi wasallam u përgjigj se nga therrja e lopës kam kuptuar se disa nga sahabët e mi do të bien dëshmor në këtë luftë. Nga shpata e thyer mendoj se dikush nga të afërmit e mi do të martirizohet, ose unë vetë do të pasoj diçka të keqe në këtë luftë. Nga vënia e dorës në parzmore kam kuptuar se qëndrimi ju në Medinë është më i arsyeshëm. Për sa i përket hipjes në dash, nënkuptohet prisi dhe flamurtari i ushtrisë kundërshtare, e cili në dash të Allahu do të ekzekutohet nga muslimanët. Pastaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u kërkoi mendimin sahabëve për hapin që duhet ndërmarrë. Disa prej sahabëve të shquar për shkak të situatës dhe duke u ndikuar nga ëndra e profetit sallallahu alaihi wasallam mbështetën qëndrimin në Medinë. Këtë mendim e mbështeti dhe Abdullah ibn Ubay ibn Seluli, kreu i hipokritëve. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam pëlqeu këtë këshill dhe sugjeroi se përballja e ushtrisë mekase duke qenë brenda qytetit ishte taktika më e përshtatshme. Megjithatë, shumica e sahabëve, dhe veçanërisht ata të rinj që nuk kishin marrë pjesë në luftën e Bedrit dhe kishin dëshirë të madhe për të rënë dëshmor në rrugën e Allahut, insistuan me këmbëngulje që lufta të zhvillohej jashtë qytetit.
Ata paraqiten mendimin e tyre në mënyrë kaq këmbëngulëse, saqë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam pranoi kërkesën e tyre dhe vendosi se muslimanët do të përballohen mosbesimtarët në fushë betejë jashtë qytetit. Pas namazit të xumas, ai u bëri thirrje muslimanëve për të marrë pjesë në këtë betejë si xhihad në rrugën e Allahut. Pastaj ai shkoi në banesë, lidhi qalmën me ndihmën e Abu Bekrit dhe Umerit radhiyallahu anhum, vuri armët dhe doli jashtë me emrin e Allahut. Ndërkohë, nga argumentet e Saad ibn Muazit radhiyallahu anhu, kreu fisit Aus dhe sahabët të tjerë, muslimanët e rinj kishin kuptuar gabimin, se nuk duhet të kishin këmbëngulur për mendimin e tyre kundër opinionit të profetit sallallahu alaihi wasallam. Shumica prej tyre kishin ndjenjë keqardhje. Kur e pan të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, të armatosur dhe të veshur në parzmore, ushtoi keqardhja dhe ata u merakosën për të. Ata pothuaj një zëri u përgjigjen: "O i dërguari i Allahut, ne kemi bërë gabim, se këmbëngulëm për mendimin ton kundër mendimit tuaj. Ju lutemi, veproni ashtu siç ju dëshironi. Në dasht të Allahut, kjo do të jetë më i bekuar për ne." Por profeti sallallahu alaihi wasallam u përgjigj plot thjeshti se nuk i ka hije profetit të heq armët pasi që i ka vendosur, përveç se të detyrohet prej Zotit. Le të nisemi me emrin e Allahut. Nëse qëndroni të palëkundur, të dini se ndihma e Allahut do t'ju mbështesë. Pastaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bëri 3 flamue për ushtrin muslimane. Flamurin e fisit Aus i besoi Usaid ibn Khudairit. Flamurin e Khazrejit i dha Khubab ibn Munzirit dhe flamurin e muhaxhirëve i dorëzoi Aliut radhiyallahu anhu. Mandej ai caktoi Abdullah ibn Ummi Maktumin si imam për namaz dhe kështu së bashku me xhamatin e sahabëve ai doli nga Medina pas namazit të iqindis. Krerët e fisëve Aus dhe Khazraj, Saad ibn Muazi dhe Saad ibn Ibada radhiyallahu anhum vraponin pak para profetit, ndërsa sahabët e tjerë hecnin djathtës dhe majtës pas tij. Mali i Uhudit ndodhet 3 milje në veri të Medinës. Kur kaluan gjysmën e rrugës dhe mbritën në vendin Shekhen, profeti sallallahu alaihi wasallam urdhëroi muslimanët për të ndalur. Ai urdhëroi për organizimin dhe inspektimin e ushtrisë muslimane. Djelmoshat që kishin ardhur me dëshirë për të luftuar, por ishin ende të mitur, u kthyen mbrapsht. Kështu Abdullah ibn Umeri, Osama ibn Zejdi dhe Abu Saad al-Khudri radhiyallahu anhum u dërguan mbrapsht. Rafi ibn Khadiji ishte moshatar me këta fëmijë, por me që kishte zotësi në shëgjetari, babai i tij i kërkoi leje profetit sallallahu alaihi wasallam për të shkuar në luftë. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam e vështroi Rafiun, ai nxori gjoksin dhe qëndroi krenarisht që të duke ushtar i stërvitur. Rafiu i arriti qëllimin dhe profeti sallallahu alaihi wasallam i dha leje. Kur e pa këtë, një tjetër djalosh që quhej Samara ibn Jundub, të cilin e kishin kthyer mbrapsht, shkoi te babai i tij dhe i tha: "Nëse lejohet Rafiu, duhet të lejohem edhe unë, sepse unë e mposhta atë në mundje." Babai u ngazullua së tepërmi nga dëshira e të birit. Ai shkoi te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i arrëfeu kërkesën e djalit. Profeti sallallahu alaihi wasallam pyeti i buzëqeshur: "Atëherë bëjmë një ndeshje midis Rafiut dhe Semeres dhe shohim se kush është më i forti." Pra u nis ndeshja dhe në pak qaste Semera e kishte mposhtur Rafiun. Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e lejoi edhe Semeren, gjë që i ngjalli gëzim të madh djaloshit. Deri atëherë kishte nisur të shtrihej errësira e mbrëmjes dhe Bilali thiri ezanin e akshamit.
dhe sahabët falën namaz nën udhëheqjen e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ushtria muslimane bujti në atë fush, ndërsa sipas porosisë së profetit sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Muslima bashkë me 50 ushtar vepruan si patrull ushtarake dhe gjatë gjithë natës u solën rreth kampit musliman dhe vazhguan çdo lëvizje të dyshimt në atë zonë. Të nesërmen, ditën e shtunë më 15 Sheval të vitit 3 pas hijretit ose më 31 Mars të vitit 624 të erës sonë, në agim ushtria muslimane marshoi përpara. Ata falën sabahun në rrugë dhe me të gëdhir kishin mbritur rreth malit së Uhudit. Në këtë qast, kreu i hipokritëve, Abdullah ibn Ubay ibn Seluli, bëri tradhti. Ai bashkë me 300 mbështetës u nda nga ushtria muslimane dhe u kthye në Medinë duke thënë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk pranoi mendimin tim dhe u besoi opinionin e disa të rinjve të papërvojë. Meqë ai ka dalë jashtë Medinës, pra profeti sallallahu alaihi wasallam ka dalë jashtë Medinës, unë nuk mund të prakrah atë. Edhe pse sahabat u përpoqën të qetësonin e të bindin atë, ai nuk dëgjoi askënd. Ai vazhdoi të thoshte se kjo nuk është luftë, por vetvrasje. Tashmë numri i ushtarëve musliman ishte të kurrur në 700, i cili nuk ishte as 1/4 e ushtrisë mosbesimtare, e cila kishte 3000 luftëtarë. Në dashtë Allahu, ngjarjet e tjera të kësaj lufte do të rrëfe në hutben e ardhshme. Tani dua të ju përmend rreth një antari të ndjer, i cili është Khwaja Rashiduddin Kamar Sahib. Ai ishte djali i Maulana Kamruddin Sahibi. Më datën 10 tetor, pas një sëmundje të shkurtër, ai ka ndruar jetë në moshën 86 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ishte lindur në Kadian në vitin 1933 dhe siç kam thënë që ai ishte djali i Molvi Kamruddin Sahibi. Molvi Kamruddin Sahibi ishte kryetari i parë i khudamve, i organizatës të rinjve, ishte saktuar në këtë pozitë nga Hazrat Khalifi II radhiyallahu anhu. Indjeri, pra Khwaja Rashiduddin Kamar Sahibi, ishte nipi i Mia Khairuddin Sahibi dhe ishte gjithashtu daja e amirit të xhamatit anglisë. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam ka përmendur për Mia Khairuddin Sekhwani dhe për dy vëllezërit e tij në librin Anjame Atam. Ai shkruan: unë çuditem mbi dashurinë dhe përkushtimin e xhamatit tim. Disa prej tyre jetojnë me të ardhura shumë të vogla, siç janë Mia Jamaluddin, Mia Khairuddin dhe Mia Imamuddin prej Kashmirit, të cilët jetojnë në një fshat afër meje. Këta janë 3 vëllezër të varfër që shërbejnë si punëtor krahu dhe fitojnë ndoshta 3 apo 4 ana për ditë, por paguajnë me vendosmëri antarësinë mujore. Pastaj në një çast tjetër, kur Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam bëri thirrje për kontribut financiar, këta 3 vëllezër gjithashtu morën pjesë në këtë dhe u përgjigjen thirrjes së Mesiut të premtuar sallallahu alaihi wasallam. Atëherë ai u shpreh, pra Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam u shpreh që kontributet e tyre financiare janë shembullore sepse fitojnë shumë pak nga pasuria e dunjas. Megjithatë, duke u ngjarë Abu Bekrit radhiyallahu anhu, ata më kanë sjellë gjithçka që kishin në shtëpi dhe me të vërtetë i kanë dhënë e përsi besimit kundrejt dunjas, siç u kërkohet në kushtet e betit. Pra, i ndjeri pas ndarjes së Indisë kishin mërguar në Pakistan dhe kishte shërbyer në ushtrinë ajrore të Pakistanit dhe në vitin 1958 ai kishte ardhur në Angli
dhe për 33 vjet ai kishte shërbyer në British Airways. Me që donte të shërbente xhamatit, prandaj ai kishte zgjedhur turnin e natës që të shërbente gjatë ditës në xhamat. Ai po thuaj gjithë jetën kishte shërbyer në xhamat në pozita të ndryshme edhe me përgjegjësi të ndryshme. Ai ishte edhe kryetari i parë i xudamve në Angli, edhe ai bëri shërbeu me këtë detyrë për 7 vjet. Dhe shërbeu edhe në shumë detyra të tjera. Ai kishte cilësi të veçanta, kishte një dashuri të jashtëzakonshme ndaj xhamatit, ishte njëri shumë i drejtë dhe falte namazin e tahajjudit, edhe paguante rregullisht qendat, ishte njëri i shoqërueshëm, i zemshur dhe i dashur për fëmijët, i respektonte të vegjilit edhe të mëdhenj. Kishte bërë vësijat edhe ka lënë përveç gruas bashortes së tij, ka lënë një djalë edhe dy vajza, ka një motër edhe 3 vëllezër të tjerë, dhe nipi i tij është Qasid Muin Sahibi, i cili është imam në xhamat edhe shërben për momentin në MTA edhe në gazetën Al Hakam. Ai shkruan që gjyshi im nuk më ka bërtitur kurrë në gjatë jetës, por vetëm një herë më bërtiti kur e kisha pyetur nga fëmijëria, e kisha pyetur që kush do të jetë kalifi pas kalifit të 4. Gjyshi më kishte bërtitur. Pra në këtë mënyrë ai më mësoi respektin edhe pozitën e kalifatit. Pra kishte një lidhje besnikërie ndaj kalifatit. Edhe Huzuri tregon që edhe mua më shkruan rregullisht, edhe para se të vija nisesha në këtë turne, ai më kishte ardhur për të më takuar. Duroi sëmundjen e kancerit me durim e vetëpërmbajtje, edhe pse ilaçi dhe trajtimi ka qenë shumë i vështirë dhe i dhimbshëm. Allahu e mëshiroft atë, ja lartësoft shkallat në xhennet, edhe u mundsoft fëmijëve dhe pasardhëve të tij të ndjekin mirësitë dhe virtytet e tij. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر